Zoti Rashiq. Si shkoi procedura, e kryet regjistrimin? Mirë, mirë, si zakonisht nuk është hera e parë, kemi ndaj eksperiencë lidhur me procedurat dhe këtë rast si zakonisht u evidentum dhe qyrim për nesër, do të marrim pjesë në seancë normalisht dhe si tash, si zakonisht. Seanca? Po. Do të votoni kryetarin e kuvendit? Po, nëse ka ndonjë propozim i cili është arsyeshëm, sikur që dini ju, rregullat thonë që tregojnë se partia më e madhe, ose në këtë rast Vetëvendosja, ka drejtën e propozimit të kryeparlamentarit, prandaj nuk e shoh ndonjë problem aty në atë aspekt. Edhe pse mund të pyetni a ka numrat, unë nuk jam përgjegjës sa i përket asaj pune, por gjithqysh jam besimtar të krijimin e një qeveri me të cilin partia më e madhe, sikur që prapë po them, kjo është shumë e rëndësishme që të kuptohet se partia politike e cila e ka marrë pothuajse gjysmën e ulëseve të cilët takojnë komunitetin shqiptar, normalisht që adresa është adresa e duhur për krijimin e institucioneve. Po thoni që nuk jeni përgjegjës për numrin e formimit të qeverisë, mirë po disa deklarata të kryeministit Kurti kanë treguar që Beogradi është duke i shantazhu partitë e vogla pakicë, themi, sidomos ato serbe. A dini se kush janë personat të cilat janë duke u shantazhuar edhe a keni qenë edhe ju pjesë e një shantazhi të tillë nga Beogradi zyrtar? Pa shantazhe janë prej 2013-ës, nuk është diçka e re që ato 12 vjet po shantazhojnë tash. Unë e di që po ndodhet, ka ndodhë prej fillimit dhe po ndodhet prapë ndaj politikës e cilë e përfaqësoj unë, ndaj bashkëpunëtorët të mi, ju kom tregu dhe juve se shumë herë ka ndodhë që jo vetëm që po nalin në kufi, por nuk mundeni ka 4 orë duhet të prit një tje, por po ashtu në thirrje të do intervista informative, si shtojnë e tha, qoftë në polici, në Serbi, qoftë në BIA, prandaj kjo nuk, për mu nuk është asgjë e re. Kjo zgjatet që 12-13 vjet. Prandaj nuk e pres që prej Beogradi, sikur që e kemi tash, këtë regjimin Beograd, mos ta generalizojmë se Beogradi ka shumë fytyra, por në këtë rast këta ose parti politike që është aksidentalisht në pushtet në tash në Serbi, e keq përdor në çdo mënyrë, jo vetëm ne si politikan, por çdo qytetar serb që jeton këtu. Te keni pas rastin që të shohni dhe ju pardje kur ka ndodhur ai demonstrata, mitingu i madh në Serbi, krejt ata njerëz që kanë shku prej Kosovës kanë qenë të shantazhuar. Secili prej tyre, do thotë të gjithë ata që kanë shku në Beograd kanë qenë të shantazhuar. Po, të gjithë, ju ju garantoj se duhet të kuptoni se njerëz këtu gjatë këtyre viteve 12-13 vjet në një kontinuitet po janë maltretuar nga ana të them ashtu, eminencën e hijes në aspektin të udhëheqjes së politikës, të cilët është dirigjuar nga ana të regjimin Beograd. Prandaj, a mendoni që nesër do të ketë vetëm votimin e kryeparlamentarit apo do të kemi edhe formimin e qeverisë së re? Nuk jam optimist që do të votojmë nesër për qeveri. Nuk jeni optimist? Nuk jam optimist. Opozitën nëse Vetëvendosja nuk arrin me bën numra. Është proces i gjatë, shikoni. Jeni taku me zotin Kurti, a keni Kur po thonë është proces i gjatë, mundet po, lirisht me pas edhe partia e dytë. A do keni bashkëpunu? Shikoni, është normalisht një proces i gjatë, sikur që dini ju, nuk është hera e parë që mund të ndodhë një ngërç të shkurt. Ju rikujtoj se 2014-ën, mos gabosh, kemi pas një situatë e tillë, atëherë po ashtu kam qenë deputet, por u zgjidh, pas 2-3 muaj u zgjidh ajo krizë dhe në këtë rast po konsideroj që varianta më e mirë do të ishte që partia më e madhe që të formon qeverinë, sepse çdo opcion tjetër do të komplikonte shumë më shumë procesin, qoftë demokratizimin, qoftë udhëheqjen qeveritare, qoftë, si me thonë, afrimit të Kosovës drejt BE-s, prandaj opsioni më i marrë, më i mirë në këtë moment është normalisht që partia më e madhe që ta marrë jo pushtet në shtu në formën e thatë, por një përgjegjësi, kishe thonë, për udhëheqjen në mandatin e radhës. Për opozitën. Jo, shikoni, është procesi i gjatë, ju kam thonë, 2014-ën kemi pas situatë një përngjajshme. Ku ajo situata u zgjidh pas 2-3 muaj. Prandaj, pse ta ngutemi tash dhe të ju tregoj një konstatim i cili ndoshta do të vinte pas 2-3 muaj. Takohemi prapë. Kur po e përmendni ngërçin politik edhe 2-3 muaj, po mendoni që do të do të kemi një ngërç politik deri në 3 muaj? Jo, nuk kom thonë, kom thonë që 2014 kemi pas një ngërç politik. Nuk po them që kemi sot.